aty ku përfundoi vetëm pak momente më parë shqyrtimi i kërkesës në Komisionin e Ligjeve për vendimarrjen lidhur me 20 janarin, e cila kjo vendimarrje u shty për një mbledhje tjetër, është gazetari jonë Siona Ekonomi, e cila në raporton më me detaje. Atëherë Siona, fillimisht edhe njëherë do doja të dinim se pse u shty kjo vendimarrje nga ana e Komisionit të Ligjeve. Po Ervin, është e vërtet, Komisioni Parlamentar i Ligjeve nuk mundi dot sot të marrë një vendim politik për të shpallur ose jo 21 janarin si festë zyrtare kombëtare. Fillimisht ishte zoti Myslim Urizi si një prej 22 deputetëve që kërkojnë të shpallet festë kombëtare duke argumentuar se pse 21 janari i vitit 1920 është i rëndësishëm historinë e vendit si fillimi i punimeve të Kongresit të Lushnjës dhe pse sipas tij nuk duhet që të ngatërrohet me të tjera data të ngjashme me këtë dhe duhet respektuar për atë çfarë ishte si viti i parë i parlamentarizmit shqiptar, duke kujtuar se vitin e ardhshëm do të kremtojë Shqipëria 100 vjet parlament shqiptar duke e lidhur pikërisht me Kongresin e Lushnjës. Por më pas në emër të majorancës relatori Alket Hyseni tha se Shqipëria ka sot 14 festa zyrtare, që janë shumë më shumë se mesatarja e vendeve të tjera të rajonit dhe nuk mundet të shtohet edhe një festë tjetër që sipas zotit Hyseni do të shtonte edhe kostot financiare për kremtimin e këtyre festave, duke nënvizuar se Kongresi i Lushnjës ishte një konfirmim i pavarësisë shpallur në 28 nëntor 1912 dhe ditën e pavarësisë ne e festojmë në këtë datë, ndaj nuk ishte e rëndësishme që domosdoshmërisht Kongresi i Lushnjës të nderohet me një festë kombëtare. Kjo ka njëllu reagimet jetën të partive të reja parlamentare, që është për shembull Balli Kombëtar, që pati përmes Adreti Kalimadhet një debat të fort me Partinë Socialiste, duke i quajtur kriminal të Partisë Komuniste dhe pasardhës të tyre, por ai që i ka dhënë kthesën kësaj mbledhje ka qenë Bashkim Fino. Deputeti socialist në fakt përfaqëson qarkun e Fieri dhe është deputet specifik i zonës së Lushnjës, ku ka dhe më rëndësi specifike kjo fest. Ai kërkoi që qeveria të na jap një shpjegim në komision se çfarë kushtet financiare ka nëse shtojmë një ditë të tillë. Për sa kohë kemi 14 festa kombëtare të Bashkim Fino, pse të mos kemi edhe një tjetër të 15 dhe jo domosdoshmërisht kjo festë kombëtare mund të shoqërohet me një ditë pushimi zyrtare. Mendimi i tij u mbështet nga kryetari i Komisionit Ligjeve Ulsim Manja, i cili vendosi ta shtyjë vendimmarrjen duke kërkuar që të marrët fillimisht një relacion nga qeveria për kostot financiare nëse kjo ditë shpallet festë zyrtare, e njëkohësisht edhe nga Akademia e Shkencave mbi të dhënat historike për këtë datë. Ajo që ra në sy në komision në fakt ishte se asnjë prej socialistëve, por në fakt asnjë prej opozitarëve nuk përmendi atë që përbën dhe rëndësinë e kësaj date, sepse në kushtet normale do të ishte pranuar me shumë thjeshtësi, është fakti se askush nuk përmendi 21 janarin 2011 kur katër viktima u shënuan në bulevard para kryeministrisë gjatë protestës së opozitës aso kohë të drejtuar nga Edi Rama. Kështu që do duhet presim edhe pse vendimi i socialistëve ka qenë i qartë më herët për të mos e pranuar të datë, por ajo që u propozua sot ishte se mbase Kongresi i Lushnjës u zhvillua në disa ditë, gati 10 ditë punime dhe pse të mos caktohet si ditë feste një prej ditëve të tjera, po jo 21 janari për të mos patur të mbivendosje datash që shkakton ndjeshmërinë e jo vetëm katër familjeve të viktimave të 21 janarit, por edhe të Partisë Socialiste aso kohë dhe gjithë atyre që protestuan në opozitë në vitin 2011 pas videos Meta Prifti të transmetuar në media. Po, Siona, në fakt përveç anës historike, ashtu sikur se edhe ti e përmendi, një nga çështjet që u diskutua shumë ishte edhe ana financiare se sa do të ndikojë negativisht në buxhetin e shtetit për t'ju përgjigjur, pra, nëse do të miratohej kjo festë, pra efektet janë të rënda për buxhetin e shtetit dhe nëse do të kishim aprovimin e një feste të tillë siç është rasti i krijuar nga deputeti i opozitës Murizi, a do të krijonte kjo një precedent edhe për kërkesa të tjera në të ardhmen për shpalljen e festave të ndryshme kombëtare sipas bindjeve të njërit apo tjetrit deputet apo të forcave të ndryshme politike? Kjo është një çështje që u diskutua në komision se çfarë mund të pasjellë kjo praktik pra për të shpallur të ditë. Në fakt Kongresi i Lushnjës si një ngjarje e gjithë pranuar historike e tillë është festuar përpara po themi vendosjes së diktaturës komuniste për disa vite rresht, pastaj diktatura komuniste pas luftës e anuloi si fest kombëtare, ndërkohë që sa i takon faturave financiare nuk e kam të mundur të them se sa mund të shkaktoj kjo po themi faturë në buxhetin e bashkisë apo të qeverisë për këtë çështje, për shkak se nuk ose ka patur një rast
tjetër kur fatura financiare është nxjerrë si argument për të mos pranuar një festë zyrtare. Shqipëria në fakt ka 14 festa zyrtare, gjithmonë është kritikuar apo është diskutuar se Shqipëria është një ndër vendet që administrata pushon më shumë. Kjo për shkak se ne edhe kur festat qëllojnë ditë shtunë të diel e hëna pasar se bëhet pushim, një regull në fakt që nuk aplikohet në vëndet në gjashme të rajone dhe aqë më pak në Europë. Gjermania ka shumë më pak, ka gati rreth 9 ditë festë zyrtare, ne kemi 14, Greqia ka 12, pra Shqipëria është në nivellet larta festa zyrtare, ditë pushimi zyrtare, sa i kushton kjo bugjetit nuk është e qartë, në base kjo faturë që do në cili qeveria pas kërkesat Komisionit Ligje mund në lërtë kuptoj më shumë se sa në kushton një fest zyrtare në Shqipëri, ajo që ka të bëjnë me Kongresin e Lushnjës, së që vitin e arshëm, ku vendi Shqipëris ka caktuar një fond bujar në fakt për të festuar 100 vjetorin e parlamentarizmet shqiptar, po kjo vlen specifikisht për këtë vit për shkak se është 100 vjetori i Kongresit e Lushnjës. Pra jo çdo vit që do të festohet o do të kujtohet Kongresi i Lushnjës, do ketë shpenzime kaq të mëdhaje si rreth 300 milion lek të vjetër që ka mandatuar apo ka ndarë veç kuvendi për këto festime të 100 vjetorit. Por si që thash, hera e parë që socialistët përmendin faturën financiare, në fakt është më shumë një pretekst për të mos përmendur, për të mos kujtuar 21 janarin e vitit 2011, që nuk është një ditë krenarie për partinë socialiste, përsa kujtojmë pretekstin pëse ta dollën në shesh, pra dollën për të larguar Ilir Meta nga qeveria e Sali Berishës, Ilir Meta të cilin e bën president pak vite më mbrapa. Kështu që fatura financiare duket se është më shumë një dekor për të kundërshtuar një datë që do të cilën ndjeshmëri mes socialistëve që protestuan atë vit.